Qyre bacë, me juve të kuvendit, deputet qeveritar, e zagor, e kam fjalën. Qysh s'po ju vje marre, 36 herë, me shku me hi e me dal, e mu tall me këtë popull. Qysh s'keni karakter, qysh s'keni ftyrë, qysh s'keni nder dhe qysh s'e keni asnjë pikë gjak shqiptari. Pi që po i thot baci Nur, e keni gjetë një popull që duron shumë, muj me thonë edhe budall, se me pas konë, s'e di jo. Asnjë s'e kishi hongër aty. Ja kishin rrethekue, rreth e rreth, edhe ku t'ishe ardhë aty me hije, shpulla gojës e në kandë bërllogë. Faqja zezë. S'po muj more me bajt? Me të kup zemra, me të kup... E, kur ju s'muni me bon mes veti. Vlo, me vlo, po ju s'jeni vllazë se gjysë e një shkije. E me këndëni me bon ju. Hajgare. Baci Nur ka fol drejtësinë gjithmonë. Drejt kum fol. Ata që më kanë kuptue, drejt e din. Unë kum thonë, ai njeri i cili e vjedh buxhetin kafshatën e këtij populli, ai nuk ka gjak shqiptari. Pa marrë parasysh i çfarë partia është. Ju jeni bo komplet lopova, hajna. Edhe jo, kënaqni, shkoni vallahi zgërdhihni aty, e qitni kardhapordhishta aty, e, sa herë doni, jo 36 herë, për 360 herë shkoni, se s'jav nin juve. S'jav nin juve, a ka populli me hongër, a s'ka, a janë tu ik rinia, a shka ka bëhet në këtë ven, a ka ho ka e merr kahje në Kosova, ju s'jav nin. Bollni more mo se vallahi, bilahi, ma kisha dasht, veç 2 muj me konë kryt qeveris, e me ju tredh një ka një s'kisha dasht tjetër. O pa rrogë kisha punu, pa kurgjo hiq, pa pare, veç me ju tredh juve, edhe me jau kallzue venin ku kini, në burg e kini venin. Qysh more s'po i vje marre, a kini more ftyrë more?